Klubi futbolistik Sloga është themeluar në vitin 1927 në lagjin e parë urbane të qytetit të Shkupit, Qajr. Që nga viti i themelimit të Gjermës sot, Slogën e kanë përkrahur shumë dashamirë të klubit dhe futbolit dhe është një nga klubet më me traditë në Maqedoni. Gati se çdo fëmijë nga lagja e Qajrit por edhe nga Shkupi është aktivizuar në të rinjët e këtij klubi. Kontaktet e çdo njerit prej nesh me klubin janë bërë përmes prindërve tanë apo shoqërisë, kështu që Sloga u bë pjesë e pashmangshme e jetës sonë. Kujtojmë rrëfimet që nga vitet e 60-ta dhe Sloga qysh atëherë ka pas tifoz të organizuar, të cilët edhe mblidhnin para për t'i paguar lojtarët. Festonin sukseset dhe ndanin hidhërimet bashkë, sepse ata ishin miq, familjar dhe të gjithë ndanin pasionin për Slogën. Udhëtimet organizuara të tifozëve të Slogës jashtë Shkupit janë bërë edhe në vitet e 60-ta, 70-ta, 80-ta, por kuptohet jo në kuptimin e sotëm të tifozërisë, por në diçka shumë të ngjashme dhe të parafërt. Ky pasion i prindërve, familjarëve tanë u ngrit në nivel më të lartë nga ne, djemë dhe rinia që krijoi dhe themeloi grupin e parë të organizuar të tifozëve shqiptar që sot njihen me emrin Shfercerat, emër që u shëndrua në referencë për tifozërinë shqiptare. Shfercerat u lindën në vjeshtën e vitit 1989. Gjatë gjithë këti viti kishte përpjekje nga ana pionirëve të Slogës që të përkrahin seniorët e tyre që kishin gjasa të mëdha për të inkuadruar në ligën e parë të Maqedonisë në kuadër të ish Jugosllavisë. Në shtator të vitit 1989, gjatë lojës vendimtare kundër pretendentit kryesor për avancim në rankun më të lartë të garimit Zik Novaci nga Manastiri, tifozët e grupuar në emrin Kusarët kishin paraqitje të theksuar dhe kjo shënoi fillimin e një tregimi tepër serioz dhe skajshmërisht të suksesshëm. Rreth 150 djemë të riu të buan në stadionin e Qajirit dhe kishin siguruar mjete piroteknike, shala dhe një transparent tepër simbolik. Stadioni ishte përplot me shikues dhe Kusarët bën ndërprerjet e lojës për afër 15 minuta pas ndezjes së gjithë piroteknikës që kishin siguruar. Sloga fitoi ndeshjen dhe u avancua në ligën e parë të Maqedonisë. Me ndarjen e Maqedonisë nga Jugosllavia, u bë unifikimi i ekipeve nga Maqedonia që garonin në ligën e parë të 2 dhe të 3 të Jugosllavisë, me 5 ekipet e para të ligës së Maqedonisë, ndër të cilat ishte edhe Sloga. Në vitin 1992, në ndeshjen kundër Metalurgut në Autokomand, Kusarët vendosën që ta ndrojnë emrin në Shfercerat, pasi që aktiviteti kryesor i shumicës së anëtarëve të grupit, por edhe i disa nga lojtarëve të Slogës, ishte shfercja apo kontrabandimi të vizave, cigareve shumë të tjera. Transparenti i parë serioz i Shfercerave ishte i Hooligans Qajr, i gjatë 12 metra dhe i gjerë 2.5 metra. Të gjithë transparentat në këtë periudhë janë bërë nga materiale të huazuara nga hotelet, teatra, perdet e shkollave dhe shumë vende tjera. Piroteknika më së shumti sigurohej nga kazermat, por edhe nga antarë që kontrabandonin nga Greqia. Nuk ka stadion në të cilin shfercerat nuk kanë qenë prezent për ta përkrahur Slogën, pavarësisht nga numri. Shumica dërmuese e shfercerave janë shqiptarë, me përjashtim të një numri të vogël të turqëve dhe bosnjakëve. Kjo shpjegon arsye hetimin e armiqësisë së skajshme të policisë dhe grupeve të tjera maqedone ndaj shfercerëve. Vlen të përmendet se në këtë periudhë, shfercerat përgatitën transparentin më të madh në Maqedoni, ndoshta edhe më të gjerë, me përmasa 115 metra gjatësi dhe 3 metra gjerësi.
Zhvillimi i shfercerave arriti kulminacionin në vitin 1996, gjatë gjysmë finale së kupit e Macedonisë kundër ekipit të quajtur Makedonia Gjorçe Petrov, ku Sloga pas ekzekutimit të penaltive u kualifikua në finale. Atmosfera me fjalë vështirë spjegohet. Afër 5.000 shikues në stadiumin e Çairit, sa dhe ishte kapaciteti i stadiumit, ju bashkangjitën shfercerave në një anim breslënës fanatik, ku dridhështi i gjithë Çairi. Shumë njerëz që mbeten jashtë rrethuan stadionin dhe ju bashkangjitën shfercerave në një revolucion të tyre. Pas kësaj ndeshje, djemtërinë anë mban Shkupit nga Veriu, Dijoni, Gazibaba, Kondova, Serova, Qendra, Saraj, u organizuan në lagje komuna, shkolla dhe ju bashkangjitën shfercerave dhe u bën pjesë pandare këtij grupi. Në finalet të kupës, Sloga takohej me Vardarin. Biletet për finalin në stadiumin e qytetit u ndan për gjysëm dhe vetëm për shfercerat u siguruan 3500 bileta të cilat u shpërndan brenda ditës. U pregaditën shumë transparenta dhe materiale. Kolona prej afër 5000 njerës u nis në këmbë prej Çairit për në stadiumin e qytetit. Organizim fantastik, animi papërshkrueshëm gjatë 120 minutave dhe pas ekzekutimit të penaltive, Sloga fitoi kupën në Macedonisë. Jehona e këngës Besa Bes rënqeti stadiumin e qytetit dhe gjithë shikuesit në shtëpitë e tyre. Ishte ngjarja më e madhe e vitit. Rrugës duke u kthyer në këmbë, fëmijë, gra e pleq kishin dalë për të na përshëndetur sepse gjerë në atë ditë nuk ishin përjetuar një organizim të tillë të rinisë shqiptare. Njerëz mbi vetura, flamuj, kënga Jehon të gjatë gjithë rrugës së kthimit si fitimtar. Pas këtij suksesi, shfercerat u bën institucioni pa kontestueshëm.